Fillimi i përdorimit të vaksinave nuk është fundi i sfidave. Kështu tha drejtori i përgjithshëm i Federatës Ndërkombëtare të Prodhuesve të Ilaçeve, Thomas Quenny, gjatë një konference për shtyp, ndërsa kujtoi se shpërndarja e vaksinës është një detyrë jo e lehtë. Po flasim për trefishim të prodhimit të vaksinës në nivel botror. Shpresoj të kemi 10 miliard doza më shumë. E kemi parë që kjo është e mundur. Kjo ka rëndësi dhe bëhet e mundshme për shkak të bashkëpunimit të gjithëve. And was only possible because of a unique partnership of everyone involved. Veç për gëzimeve për fillimin e vaksinimit në Britani, autoritetet paralajmëruan se fushata e vaksinimit kërkon muaj dhe se masat që kanë shrregulluar përditshmërinë dhe kanë shkatruar ekonomitë mund të vazhdojnë deri në pranverë. Ilaçet po dërgohen në 4 vendet e Mbretërisë së Bashkuar. Kjo mund të shërbejë si mësim për vendet e tjera, ndërsa pritet fillimi i një detyre të pashembullt, vaksinimi i miliarda njerëzve. Infektologu Ian Jones shpjegon se vaksina Pfizer përdor një teknologji ndryshe nga ato tradicionale. Pasi injektohet, vaksina prodhon një protein brenda qelizave tuaja. Kjo protein ndihmon forcimin e sistemit imunitar. In the case of the Moderna and the BioNTech vaccines, vaksinat që përdorin acidin ribonukleik janë si raketa që drejtohen me lazer, kur krahasohen me bombardimet e përgjithshme nga vaksinat që përdorin virusin e gripit të zakonshëm që quhet adenovirus. Ato janë precize në atë që bëjnë. Ato krijojnë vetëm proteinën që na intereson, nuk bartin bagazh tjetër. Një pengesë e madhe tek vaksinat me acidin ribonukleik është se ato duhet të ruhen në temperatura shumë të ulta gjatë gjithë zinxhirit të furnizimit, ndryshe mund të dëmtohen dhe të humbasin efektin. Kjo e vështirëson shpërndarjen në vendet që ende janë në zhvillim. Britania ka marrë 800.000 doza të vaksinës Pfizer, të mjaftueshme për vaksinimin e 400.000 njerëzve. Pritem vendimet e SHBA-s dhe Bashkimit Evropian për miratim të vaksinës. Kërkesa jonë për miratim për përdorim emergjent të vaksinës është në duar të administratës së ushqimit dhe ilaçeve. Në Britani të paret vaksinohen personat e shtruar në spital dhe që janë mbi 80 vjeç, bashkë me stafin e qendrave të kujdesit afatgjat dhe stafin që do të kryejnë vaksinimin. Stafi mjekësor do të kontaktoj njerëzit për saktimin e afateve. Shumicës i duhet të presë deri vitin tjetër, kur të ketë furnizim të mjaftueshëm. Autoritetet ruse kanë filluar shpërndarjen e vaksinës së tyre Sputnik për koronavirusin te grupet me shkallë të lartë rreziku në 70 qendra shëndetësore në Moskë. Ende vazhdojnë provat e avancuara të vaksinës, por ajo u është ofruar grupeve si punonjës të shëndetësisë dhe mësuesve. Sputnik funksionon gjashëm me vaksinën me dy doza AstraZeneca, Universitetit të Oxfordit me adenovirus, që është një virus i gripit të zakonshëm. Vaksina AstraZeneca ishte krijuar fillimisht si vaksin bazë kundër shumë viruseve dhe ishte gati për të përshtatur kur goditi pandemia. Pas vaksinimit, proteina përgatit sistemin imunitar që të sulmoj virusin nëse infekton trupin. Vaksina Oxfordit është dozë shumë e ulët se Sputnik dhe është më e sigur sa i përket efekteve anësore. Rusit kanë përdorur dozë të madhe virusi, e cila shkakton efekte anësore, por që janë të pranueshme në rrethanat të saktuara. Por vaksina Oxfordit është dozuar që të zvogloj efektet anësore dhe të forcoj sistemin imunitar. Pra është teknologji e njëjtë, por me dallime të mëdha të rëndësishme. Andrew Pollard, kreu i grupit të vaksinës së Oxfordit, tha se rezultatet e reja tregojnë se vaksina është e sigurt, por ende pritet të shihet nëse vaksina ofron mbrojtje për personat mbi moshën 55 vjeçare, e që janë shqetësimi kryesor. Biti ekipin e Oxfordit dhe shkencëtarët e tjerë është suksesi prej 62% i provave në grupin e parë të pacientëve që morën dy doza të plota. Vaksina AstraZeneca dhe ajo ruse kanë përparësinë se nuk kërkojnë të ruhen në temperaturë minus 80 gradë Celsius. Temperatura shumë e ulët është sfida kryesore për shpërndarjen e vaksinës.